Pas ngritjes së shqetësimit se në Shqipëri janë futur produktet e mishit të kalbur, mishit të pulës, viçit apo dhe derit nga Brazili, në qytetin e Lezhës ka reaguar drejtori autoritetit kombëtar të ushqimit, duke theksuar se në Shqipëri nuk futet asgjë pa kontrolluar dhe pa plotësuar kërkesat e legjislacionit në fuqi për ushqimin. Pika kalimit kufitor të Lezhës nuk është funksionale për sa i përket importit të produkteve ushqimore të gjitha natyrave. Produkti mish që vjen nga Brazili vjen në përpika të tjera të inspektimit kufitar, jo në qarkun e Lezhës. Megjithatë, kena një veçori si qark neve që pothuajse gjitha njësitë që shërbejnë, që prodhojnë dhe shërbejnë ushqime sociale nuk përdorin mishin e gjellit. Por me njoftimet e fundit dhe me gjitha urdhat dhe certifikatat që janë online dhe i shohim çdo ditë, nuk na rezulton që gjatë gjithë vitit 2016 ketë hyrë në Republikën e Shqipërisë mish gjellit me ato kritera. Neve shohim vetëm normat dhe nuk e lejon as shteti shqiptar dhe as shteti brazilian që të vinë në Shqipëri, sepse shteti shqiptar importon produkte shtazore nga Republika Federale e Brazilit vetëm me standardet e BE-s. Drejtori i AKU-s bën me dije se qarku i Lezhës si edhe gjithë Shqipëria është e pasur për sa i përket këtij problemi të ngritur. Për të qetësuar dhe për të qenë të sigurt, AKU në çdo qas ndodhet në terren duke kryer inspektime. Un nuk mund ta quaj gjënin ideale, sepse ne gjithnjë operojmë me shkreset zyrtare, me ngarkeset zyrtare, me certifikatet që ne paraqesin online sistemin ton të kontrollit dhe jam i bindur për çka importohet në Shqipëri, nuk mund të jenë në asnjë mënyrë produkte që nuk plotësojnë kriteret për konsumimin nga popullata e sidomos e qarkut të Lezhës që ne na dham aty më shumë, sepse autoriteti kombëtar i ushqimit të Lezhës është përgjegjës për qarkun e Lezhës. Por ajo që mbetet për të verifikuar është fakti se ngarkesa prej 2.5 ton mish viçi është e njëjtë me atë që po në vitin 2016 në disa vende të Evropës është cilësuar si i kalbur dhe me përmbajtje të substancave kancerogjene.